Juristi Romeo Karak a reaguar mbi deklaratën e ish kryeministrit Sali Berisha, i cili u shpreh se do të kishte shkuar në Bruxelles nëse majoranca do e ftonte. Sipas juristit, e vetmja mënyrë që ai të ishte pjesë e mbledhjes ndërqeveritare ishte të vishte fustan. Ka pasur vetëm një mundësi, që Rama ta merrte Saliu në Europë, nëse Saliu do të vishte fustan. Harron që e shpalli Armik Ramën. Nga halli nuk po di më as se çfarë flet, as se çfarë kërkon, thot ai. Deklarata surprizuese e Berishës erdhi nga Durrësi, ku tha se do shkonte në Bruxelles, por nuk do kishte shtrëngim duarsh me Ramën. Natyrisht po të ftonte do shkoja. Por ta harroj se do të kishte shtrëngim duarsh me mua. Nuk mund të ndodhte kur ajo. Do të shkoja për t'ju përfaqësuar ju, aspiratat demokratike të shqiptarëve. Pra shkoj simonist, u kthye simonist. Natyrisht me dosje në shpinë të inceneratorëve, me dosjen e portit të Durrësit, ta Berisha. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.